historisë jo vetëm përgjeshës, por përpara larginë e kohërit anor. Pikërisht këtu pranë kishës mesatar shënxon pak zorit Mersi, për vend kuvendin e dytë më të rëndësishëm në historinë e popullit shqiptar pas kuvendit Besnisës Lezhës, pra 2 mars 1444. Nëse në Lezhë u hodhën themelët për krijimin e një shteti të mirëfill të arbër, duke mundësuar bashkimin e parë politik, ekonomik dhe ushtarak në historinë e popullit shqiptar, në Mersi u vendos një gur themeli me rëndësi të jashtëzakonshme për mbrojtjen dhe ruajtjen e identitetit kombëtar dhe fetar të arbërve përballë zgjedhjes së rëndë të robërisë së perandorisë osmane. Ky vend ku ndodhemi sot nuk është thjesht një monument historie, por një simbol i qëndresës, mençurisë dhe përkushtimit drejt trashëgimisë tonë. Dhe Bashkia Lezhë mbetet e angazhuar në ruajtjen dhe promovimin e vlerave historike, kulturore dhe shpirtërore që e bëjnë këtë trevë edhe një pikë referimi të rëndësishëm për historinë tonë kombëtare. Le të shërbej ky përvjetor si një moment reflektimi dhe frymëzimi për më shumë bashkim, përgjegjësi dhe dashuri për vendin tonë. Kuvendi i Arbërit përfaqëson një nga momentet betrarta dhe mbetërimtare të historisë së Kishës Katolike në Shqipëri. Një kohë të shënuar nga vështirësitë e mëdha politike, shoqërore dhe fetare, barinët e kishës të udhëhequr nga shpirti i shenjtë patën guximin të mbriteshin për të ruajtur fenë, për të reorganizuar jetën kishtare dhe për të riafirmuar me qartësi identitetin e krishterët e popullit shqiptar. Pa kuvendin e Arbërit, historia e kishës në Shqipëri nuk do të kishte qenë e njëjtë. Por kuvendi i Arbërit nuk është vetëm një trashëgim kishtare, ai është gjithashtu një thesar kulturor dhe kombëtar. Në një kohë ndryshimesh të shpejta dhe shpesh të pasigurta, kuvendi i Arbërit na kujton se një popull pa kujtesë humbet shpirtin e vet, ndërsa një popull që nderon rrenit e tij mund të shikojë të ardhmen me shpresë.